Qendrat shëndetësore dhe spitalet po përballen me fluks fëmijësh të prekur nga virozat e sinës së verës. Mjekët thonë se moshat më të prekura janë ato nga 1 deri në 4 vjeç dhe aktualisht mbizotërojnë infeksionet bakteriale. Pjesa më të madhe të rasteve kemi një infeksion të grydhve që shoqërohet me inflamacion të tonsilave, që temperatura shkon mbi 39, 39-40. Është një temperaturë që nuk kontrollohet në banesë. Këto kryesisht janë infeksionet bakteriale në pjesën më të madhe të rasteve nga ekzaminimet që bëjmë, shikojmë që kemi të bëjmë me infeksione bakteriale dhe një pjesë e rasteve janë virale dhe bakteriale të kombinuar. Këto janë raste që ne i mjekojmë me antibiotik. Nga ana tjetër, mjeku pediatër Bektash Mandri thotë se ka pasur edhe raste të shtuara me viroza të tjera. Që janë ato infeksionet e periudhës së verës, që shoqërohen me të vjella, temperaturë, diare, shpeshherë temperatura është e pakontrollueshme nga prindrit në banesë dhe shpeshherë janë të detyruar që të drejtohen spitaleve ose urgjencave për rehidrim. Sa i përket situatës me COVID-19, mjekët pediatër thonë se ka rënje të numrit të infektimeve tek fëmijët. Ka rënje të rasteve, por nuk është se nuk kemi pa gjë fare, kemi raste, domethënë, pothuajse për ditë që kemi të smur fëmijë që janë dalin pozitiv me COVID, por gjithë 99% e tyre janë formë lehtë, që manifestojnë një temperaturë 38-39 për 4-5 ditë deri në një javë, pastaj shenjat klinike fillojnë e rikthehen dhe nëse nuk na mbivendoset në infeksion bakterial, parametrat fiziologjik i shkojnë në normë dhe nuk ka nevojë për ndonjë mjekim specifik. Pediatrit këshillojnë prindrit që të bëjnë kujdes me temperaturën e lartë të fëmijëve, si dhe i bëjnë thirrje që të mos përdorin antibiotik pa rekomandimin e mjekut.